Performanca e buxhetit të vitit 2018 ishte në qendër të një takimi të zhvilluar në Lezhë me faktor dhe aktor lokal ku përballë ishin qytetarë. Në takim u bë një përmbledhje mbi situatën financiare të ardhurave dhe shpenzimet, sipas programeve si dhe rezultatet kryesore të ekzekutimit të buxhetit për vitin 2018. Përgjegjësi për buxhetin në Drejtorinë e Financave në Bashkinë e Lezhës, Xhemal Haxhia, bëri një prezantim mbi investimet ku ishte e domosdoshme që në buxhetin e 2018-s të investojë në sektore ku kishte më shumë nevoj. Një vëmendje veçantë për vitin 2018 është treguar drejtim menaxhimit të burimeve financiare. Sigurisht që pavarësisht nga disa pengesat që të krijuar nga mënyrat oficiale nga institucionet qendrore nga Ministria e Financave, bashkia arriti të pothuajse treguesit e parashikuar të realizojnë rreth 94%. Në këta 36 programe për vitin 2018, Bashkia Lezhë ka financuar 22 programe bazë. Nga ana tjetër, drejtori I Integrimit për Europën dhe programeve të zhvillimit, Petrit Marku, tha se Bashkia Lezhës bën për herë të parë përballë qytetarëve performancën e buxhetit. Atëherë është viti I parë që ndoshta dhe inovative për Bashkinë e Shqipërisë dhe Bashkinë Lezhë që të prezantohet përballë qytetarëve performanca e buxhetit për vitin e kaluar, vitin 2018. Pas reformës administrative, viti 2018 ka qenë shumë I rëndësishëm për Bashkinë e Lezhë për mbulimin e së shpenzimeve dhe në shërbim të qytetarëve. Theksi ka qenë dhe motoja e Bashkisë Lezhë një bashki në shërbim të qytetarëve dhe besoj që gjatë prezantimit tona dukshim qartë dhe nga treguesat para prak të vitit të 2018, që Bashkia Lezhë ka arritur të realizojë një sër shërbimesh. Praktikisht shërbimi përballë qytetarëve, sidomos në zyrat e shërbimeve me ndalesë në zyrat e tjera të shërbimeve sociale ka qenë mjaft e rëndësishme. Nga të pranishmit u adresuan pyetje në lidhje me problematikat dhe ku duhet të investohet më shumë në 2019-ën. Personat më së kuizuar dihet që kanë vështirësi në aksesin në dokumente me format zakonshëm, po themi. Dhe normalisht që gjithë endet publike bazuar në ligjin 93 të 2014-s kanë për detyrë që të sigurojnë formate, do thonë, informacion, formate të aksesueshme. Ajo që mendohet për të realizuar dhe për të afru për shumë nga fësit kuvizume, jemi ne ato, thëmë unë që do të merët dhe mëndimi dhe sugjerimet tonë. Në buxhetin e vitit 2018 janë realizuar një sër investimesh të rëndësishme, si ndërtimi ujësjellësave në Fish dhe Troshansi dhe në Kallmet me bashkëfinancim, ndërtimi I kopshtit Beslidhja, rikonstruksion të shkollave të mesme Zemen dhe Balldredh e të tjerë.